Meqë aktualisht Maqedonia është në përfundim të një procesi zgjedhor, duhet përfitoj nga ky rast për të përgëzuar të gjithë të zgjedhurit pa përjashtim, por ata shqiptar në mënyrë të veçantë, dhe për të uruar me zë të lartë se ata do të gjejnë forcën të çojnë përpara një agjendë të përbashkët për të arritur cilësisht bashkëtesën demokratike të qytetarëve shqiptar dhe Maqedonas. Për ta rivendosur në krye të agjendave tyre të përveçme partijake, marrëveshjen e orit, si emërues i përbashkët, dhe për të kërkuar me një zë që programi i qeverisë së re, cila do qoftë ajo, të futet në kornizën e marrëveshjes së orit. Partisë Shqiptare në Maqedoni kanë identitetin e tyre dhe programet e tyre, ato nuk janë detyruar të bien dakord me njëra tjetrën për gjithçka, apo të rreshtohen së bashku në një kamp ose në një tjetër, por ato janë të imponuara nga interesi i të gjithë shqiptarëve pa dallim, që besoj se është interesi i të gjithë popujve të rajonit pa dallim, që të flasin me një zë vetëm për të vetmen gjë që nuk mund të ndahen, parimin e barazisë plot mes dy popujve në liri, të drejta dhe detyrime në suazën e shtetit të përbashkët të Maqedonisë.